Është vërtet që është grumbullimi i tretë për këtë vit që ne vazhdojmë, kemi mbështetje nga federata, por ndryshe nga grumbullimet tjera, kjo është një grumbullim që shërben postjave dhe vajzave për licencimin e tyre me licencën B, është një projekt i fituar nga Federata Shqiptare e Futbollit në bashkëpunim me UEFA. Edhe shohim gjëra e vajzave, edhe normalisht është pozitive për vajzat sepse pajisin një licencë që do t'ju shërbejnë pasi të kanë futbollin jashtëzakonisht shumë. Gjendja e tyre fizike nuk është ajo e dy grumbullimeve të tjera, sepse po mendojmë që jemi në fundin e sezonit, vajzat vijnë nga disa ndeshje të vështira të lodhshme dhe normalisht nuk e kanë freskinë më përparshme. Besoj që ky grumbullim ka vlerat e tij dhe pavarësisht kësaj gjëje është mirë për vajzat dhe për harmoninë në grup që të jemi bashkë sa më shumë dhe të kemi grumbullime sa më shumë. Impenjimi i vajzave është maksimal, dëshira për të kontribuuar dhe që të jemi pjesë e ekipit kombëtar është maksimale, kështu që është vetëm ajo që nuk mungon asnjëherë te vajzat në çdo moment. Unë mendoj, duke shikuar ekipet që kemi në grup, besoj që nuk është një grup i lehtë, është një grup i vështirë, është dy Irlandat janë lart me futbollin. Normalisht ky grup ka këto ekipe. Është sukses që kemi arritë gjerë të këtë, që t'jemi pjesëmarrë në këtë grupë dhe besoj ose mendoj që objektivat tona janë që ne të vazhdojmë t'jemi pjesë e këti grupit dhe mos të rrezikojmë rëmje nga grupi, bëjmë grupin se, për të përfitojmë diçka më shumë dhe sa mund të marrim të këto neshe që janë, mendoj që janë mjaftueshëm të vështira.